Zona Çupi, ju jeni nënkryetare e Komisionit të Ligjeve. Dini të na thoni, meqense raportimet në kuvend për buxhetin kanë kaluar thuajse të gjitha online. Si funksionon? Kur kalon kuvendi në kushte të jashtëzakonshme dhe a jemi ne në të tilla kushte tani? Ne fatmirësisht nuk jemi në kushtet e gjendjes jashtëzakonshme, fatmirësisht nuk jemi në kushtet e pandemive, të tërmeteve, pra të luftës fatmirësisht nuk jemi, pra është totalisht, i kalon totalisht mendja, i kalon logjika, i kalon arsyeja përfaqësuesit e majorancës në gjatë diskutimit të buxhetit. Mos harrojmë që diskutimi i buxhetit është një nga eventet më të rëndësishme dhe këta nuk në vend që të ulen me opozitën, të dialogojnë me opozitën dhe diskutojnë më në fund, pra mbas plotësimit kërkesave të opozitës, të diskutohet edhe buxheti, siç është diskutuar vite tjera me shumë përgjegjshmëri edhe nga opozita, këta shfrytëzojnë rastin të themi, këta kështu e duan. Kalojnë në diskutim online, ku askush nuk i shef, askush nuk i dëgjon, askush nuk e kupton a ka kuorum apo s'ka kuorum. Në një moment që unë u futa në një nga këto komisionet, nuk ishte numri ploti i antarëve të komisionit ligjit. Por të paktën zonja Çupi diskutojnë, sepse në kaq vite përjashtuar periudhën e pandemisë, diskutimet për buxhetin janë thuajse inekzistente. Pse opozita nuk kërkon që ta debatoj edhe ajo në komision? Nuk mund ta them. Nuk mund ta pranoj këtë, inekzistente nuk kanë qenë, opozita ka qenë aktive në diskutimin e buxhetit, madje ka qenë aq aktive sa që në shumicën e paktën viteve të fundit që jam unë deputete, ne kemi pasur amendamente të kolegëve të mi deputet për të diskutuar, edhe pse nga majoranca asnjë amendament i opozitës nuk është diskutuar, ne kemi pasur deputet në studio televizive për buxhetin, ne kemi pasur deputet në debate për të mbrojtur zonat e tyre, investimet në zonat e tyre. Ndërkohë sot ata shfrytëzojnë rastin, ta bëjnë online dhe të kalojnë buxhet pa e marrë vesh shqiptarët, sepse nuk është buxheti për shqiptarët. Një mjafton t'ju jap një informacion, një të dhënë. Janë rreth 800 milion euro nga buxheti për vitin 2024 për 12 kontrata koncesionare, nga cilat 6 kontrata koncesionare me rreth një shumë rreth 500 milion euro kalojnë për kontratat që janë në hetim, janë në SPAK. Pra, disa janë të arrestuar, disa janë në hetim, disa janë gjukata ka vendosur për to. Dhe kjo është ajo që është e dhimbshme sot për shqiptarët. Pse socialistët nuk i shohin të sinqertë, zonja Çupi? Ta buxhetin po e ndajnë kërkesa. Ta buxhetin po e ndajnë për vete. Ta buxhetin po e ndajnë për vete. Nuk ka buxhet për shqiptarët. Shqipëria vazhdon të jetë e varfër. Shqipëria vazhdon të videt nga kjo majorancë. Buxheti i shqiptarëve, taksat e shqiptarëve nuk shkojnë për shqiptarët, nuk shkojnë për investime. Shikoni qarkun që mbuloi unë. Mbuloi qarkun më të varfër. Keni parë një investim në qarkun dibër në këtë buxhet? Asnjë, sepse nuk është për dibranët, nuk është për shkodranët, nuk është për vlonjatët, është buxheti për qeveritarët. Dhe ka raporte ndërkombëtare mbi abuzimin, ka raporte për korrupsionin, ka raporte të kontrollit të lartë shtetit mbi dëmin ekonomik që i kushtohet, që i bëhet buxhetit shtetit nga kjo qeveri. Këtë duan ta, sigurisht ne do të qëndrojmë, ne do të qëndrojmë përballë, ne do të denoncojmë çdo aferë të tyre, por sigurisht edhe nuk do të lejojmë një normalitet të jetës parlamentare derisa të plotësohen kërkesat e opozitës. Ne jemi vërtet jemi në opozitë, kështu ka vendosur sovrani të jemi në opozitë, por ne nuk mund të lejojmë që të shkelen të drejtat, nuk na jep drejtat as kryetari i parlamentit, as kryeministri. Drejtat tona i jep kushtetuta, i jep rregulloria e kuvendit, i jep ligji. Mos harrojmë që ne përfaqësojmë një opozitë që ka qenë në qeverisje 2005-2013. Nuk ka sjellje të tillë, nuk ka shembull të dytë të sjelljes me pakicën si këtë herë.